Do ta dëmtoj pastaj. Në të dy pamjet që përmendët mund të ndërtohen, mund të ndërtohen komente, por po ta marrim nga tradita. Nuk është hera parë që partitë të vogla të djatha bashkohen njëra me tjetrën. Kjo ka ndodhur edhe kur Partia Demokratike ka qenë pushtet dhe në disa zgjedhje të partitë që janë bërë në atë kohë, partitë e vogla janë bashkuar bashk, nuk kanë qëndruar pranë Partisë Demokratike. Ka ndodhur edhe në 2015 që partitë të djatha të bashkohen Partisë Socialiste në zgjedhje lokale. Po ka ndodhur edhe në 2007 që të garojnë partitë të djatha me përfaqësuesit e tyre, ndërkohë që kanë ulur mundësinë për të fituar siç ishin zgjedhjet e 2007 për të fituar në zgjedhjet lokale për të fituar kandidati i opozitës. Kjo që po bëhet tani midis patosit dhe shejt, unë e shoh një gjë pozitive. Në kuptimin e asaj që nuk i prish punë Partisë Demokratike përsa kohë Partia Demokratike do të jetë me një kandidat dhe ky koalicion ose dhe partitë e tjera të vogla të djatha që janë në koalicion ti përmbahen faktit se do mbështesin një kandidat të vetëm të opozitës. Dakor. Që praktikisht një kandidat i vetëm opozitës do të thotë një kandidat i legjitimuar nga primarët dhe që do konkurrojë. Po të dalin me një kandidat, po, e tha zoti Patozi që do të mbështesin. Po nëse dalin me dy, në detyrim për caktim, patjetër nga primarët thotë. Po nëse nga primarët nuk quhet. Nëse ju keni parasysh që do ribën, kam parasysh që Sali Berisha ndoshta ndryshe nga ty, Sali Berisha mund të pranojë një kandidat Lulzim Bashës. Mund ta pranojë ai. Po të hapur ajo opsion, mund ta pranojë. Po nuk është atë. Primaret patjetër se ti. Po jo, nuk po them patjetër. Po tani për tani kjo është konfigurimi. Është konfigurimi. Në krau tjetër nuk e dim se si janë zgjedhur kandidatët. Po tani kjo është konfigurimi, ne po flasim për këtë konfigurim. Edhe unë pres që të ketë ndryshime deri në zoti Patozi, se nëse dalin me një kandidat i bie që kanë një marrëveshje të dy apalët dhe ndërtojnë të dalin kandidati. Kanë gjetur kompromisin e dhënë, ne urojmë që kjo të ndodhi. Tjetër gjë do ishte, domthonjë që historia do ishte më lehtë, pamja do ishte më e qartë nëse do ishin zgjedhjet lokale me dy raunde për shemb. Në raundin e parë do konkurrorin shumë parti dhe në raundin e dytë për efekt të majoritar që funksionon dedikuar në zgjedhjet me raund dytë në zgjedhje lokale, atëherë votat bashkoheshin në një farë mënyre kishte mundësi negociatash edhe kishte mundësi edhe shpërndarje pushteti. Se natyrisht në parti të vogla bama kërkojnë që të matin veten dhe të dalin dhe të shohin se çfarë peshe kanë në elektorat, çfarë peshe kanë në politikën shqiptare. Por unë them se ky nuk është vetëm një reflektim i partive të vogla në raport me zgjedhjet. Ky është edhe një problem i cili ka ardhur edhe për shkak të partisë më të madhe, Partisë Demokratike. Jo për shkak të krizës që u tha këtu që është një krizë e thellë e Partisë Demokratike, kriza në Partinë Demokratike është krizë shkresës e krijuar nga gjykatat me suportin e qeverisë dhe me ndërhyrjen e qeverisë. Nuk ka lidhje, në momentin ne do ta shohim, nëse gjykata e apelit do jap një vendim i cili shkon në favor të shumicës në Partinë Demokratike, ne kjo krizë të cilën ne e lexojmë sot ose vizatojmë sot nuk do jetë më nesër. Natyrisht në Partinë Demokratike gjithmonë ka pasur njerëz që s'e kanë dashur Sali Berishën ose s'e kanë dashur Lulzim Bashën, po kanë qëndruar në Partinë Demokratike. Gjithmonë ka pas edhe me 20%, edhe me 30%, edhe me 10%. Dhe kjo nuk duhet konsideruar si përçarje ose nuk duhet konsideruar si krizë. Po kjo është jetë normale partive politike të mëdha, domethënë nuk ja ta dëgjoj dhe Kreshnik Spajun përpara se të kaloj tek në fakt me lë pa shpjeguar argumentin deri në fund. Okej, okay, ja ta mbaroj zotin. Një ndër arsyet që inkurajon partitë vogla të djatha të dalin të vetme ose në koalicione të vogla, siç është rasti i lëvizjes progresiste. Vjen edhe për shkak se Partia Demokratike në fakt ka bërë rithemelimin, por nuk ka arritur të bëj hapjen. Dhe shoh që ajo nuk ka qenë gatshme gjatë këtij procesi për të qenë një parti e hapur edhe për rryma, edhe për emra, edhe për frymë të ndryshme brenda Partisë Demokratike ose edhe krahas Partisë Demokratike. Të flasim për primaret ishin një gjë shumë e mirë për Partinë Demokratike, por nëse primaret në një farë mënyrë e mbyllin konkurrencën vetëm brenda Partisë Demokratike pa lejuar pjesëmarrjen ose si thua në një farë mënyrë të nuancohen edhe partitë vogla brenda kësaj gare. Kjo është arsyeja.